Unë kum pas të bëj me nonën shumë. Tash për mua është një histori shumë e rëndë, shumë e dhimshme, se kur ka fillu lufta këtu. E kum pas shpinë e vjetër qëtu, dy shokë janë vra ma poshtë, edhe në qatë ditë, nona ka metë në shpi, janë tërhjek, gruja i ka tërhjek familjet, fëmijën e këta i ka tërhjek, mu mu ka dash në 2 ora të mjesit, me mëngjesit me ardhë këtu, me nxjerr nonën prej shpijes. E forcat serbe i kom pas qëtu që, do të thonë, qaj kamion tash ku është aty, edhe forcat tjera i në konë në shpinë e bardhë atje. Kam hy malit, kam ra qëtu, kam marrë barkas, i armatosën i veshun në uniform, barkas, kam marrë, deri këtu, e kam hap derën, e kam gjetë nonën ratë në salon, i shkon të dridh, ishin konë hi forcat serbe mrena. Edhe të i bo presion cilët janë fëmijët tu se kanë minu që janë vra unë me i shoh tjetër. Aty të i bo presion, ajo tash pej tute e ka hup kontrollin. Dhe e kanë qu te në vend ngjarjes, aty një moshë jam, jo konë ra përmys, si jo vra, janë vra dy vllazën me dy policë. Vllai i tretë ka marrë hakun e dy vllazëve i ka vra dy policë. E ka marrë qaty për qaty, e ka marrë hakun e vllazëve. Tash e kthejnë, pej vendit ngjarjes, e kthejnë, i thot njëri prej tyne s'janë djelt e Hasanit, po janë djelt e Qazimit. Edhe e kthejnë pej vendit ngjarjes, e kanë fut mrena, ja kanë shky më rrymën. I kanë thonë me bo me dhezë rrymën, ke me të pushkat. Ata të e di që dikush i vje mas. Kësaj, ka thonë i nxonë gjallë. Po fatmirësisht, ata kanë dalë, në na 15 minuta u kam hi unë e kam nxjerrë. Edhe tash ish kthy me ftyrë prej murit, edhe tu dridh tash prej frige, unë e tu e thirrë non, non, ajo u kthy tha gjallë je, thash gjallë jam. Po, ka menu se u konë një parë, ka zotë, ka menu se jam unë. Edhe tha, a gjallë je, thash gjallë jam, tha lëshom, tha se mrena janë. Për serbë, mrena janë. Edhe e kum shu njëherë, kum dalë, kum mirë, kum pa si s'po libiz gjo, kum pa para dush, që tu përpjetë te për një ato shpia, aty nalë, se kum shu pi dore. Më dha Zoti fuqi, pak e ronë në konë, më dha Zoti fuqi e qita te nalë, nalë ka prit një shok, edhe jemi kap dorë për dore, e kemi ulë dorë, e kemi que, tash i ka 6 km pi këtuj, një fshat Studenicë. Që ajo u konë kujtimet ma të rënda që ato i ku pasë, ka nejt, i ka rënë në nejt një shtator. Jo, ajo nuk u konë për atë moment në shpi, u konë të një shoqe vete në kujshi që tu. Me nejt tash kur ka dalë, i ka po hala konë. Yani kur ka ardhë, me që shoqja me thmi, ka mrri mi largu thmi. Bile edhe prej kësaj rrugës kryesore këtu i kanë gjujt pe autoblinde, Nalt tu tërhjek familjar. Ja sa i ka ra dikun 4 mas dite deri në 2 ora mas gjysnote në nejt këtu vetëm. Ka përjetu botë që kanë marrë të e rre, të në vendngjarje se të e rre e kanë këthy. Unë jem kun, afër jem kun, në fshat nuk jem kun, këtu ku ka ndodhë rasti, direkt, mas pak ore jem hi mrena, këtu, jemi kun, Jemi konë të një.